në propozimet tona, jo vetëm që i mbështesim, dhe jo vetëm që do të mbështesim gjithmonë këtë lloj strukture, e cila po thash është një shërbim i madh që po i bëhet popullit shqiptar, se prej 33 vitesh po funksionon ndërshkueshmëria. Korrupsioni galopant që ka mbërthyer këtë vend është pengesa e ecjes dhe e zhvillimit përpara. Dhe në momentin që fillon të funksionojë ky pushtet, atëherë kemi shpresë që gjërat do të ndryshojnë. Partia Demokratike është në shërbim dhe do të jetë gjithmonë në shërbim të qytetarëve. Ne kemi një qendër të qartë në komisionin për verifikimin e mandateve, sigurisht përfaqësuesi ishte Enkeleta Libeaj, raporti i cili u përgatitur ishte dorëzuar pa diskutim, kështu që pjesëmarrja jonë atje po është menduar mirë dhe për të shmangur nga informacionet që ne kishim për të shmangur çdo situatë të pakëndshme atje, grupi parlamentar i Partisë Demokratike refuzoi që të bëhet pjesë e kësaj baltosje. Kishte edhe dhunë ndaj jush ose tentativa për krijuar incidente? Në informacionet që ne patëm, nuk do të lejonim që të përdosej më keq dhe imazhi i Partisë Demokratike nga grupe të cilat janë mbushur me gardistë. Janë do kishte parlamenti tani më fal, edhe pse ishte mbushur me gardistë, ti mos janë patë aty apo jo? Ty me flak, atëre, kjo është e para, e para, po, sepse ato nuk janë seanca për qytetarin. Ato janë sulme individuale, personale për një hallë të madh. Spaku po vepron. Dhe kjo nuk është në interes qytetarëve. As qytetarët nuk e shikojnë seancën kur ka të tilla. Unë e para e mbyll. Dakor, dhe jemi dakor. Atëherë ju duhet jeni, po, ju duhet jeni të parët që po. Ju duhet të kërkoni që pse pengohen dhe nuk zhvillohen seancat, dhe minohen seancat parlamentare ku kalojnë ligje, sepse nëse do bllokoheshin seancat, okay, po ndërkohë që majoranca ka kaluar pa asnjë hezitim çdo gjë, nuk ka ndodhur përveç se është bërë një përgjigje kërkuar. Kalojnë në pikat e tjera. Tani te pikat e tjera, partia mos i ngatroni, mos e ngatroni. Por jo gjatë kapur nga fundi, shkon me gjithë vitet në fakt ka pasur disa ngjarje të rëndësishme. Një sekond, një sekond, një sekond. Dhe mos e ngatroni çështjen e komisioneve hetimore me kërkesa të tjera, të cilat nuk çojnë ujë askund, po duan për interesa të ngushta. Komisionet hetimore Partia Demokratike e ka dëshmuar dhe kurse si ajo nuk është kundër sepse do dali kundër kushtetutës dhe kundër të drejtës që një opozit ka në ngritjen e komisioneve hetimore. Dhe ne, jo vetëm që e kemi bërë realisht këtë gjë, komisioni i inceneratorve ishte komision që Partia Demokratike e bëri, funksionoi dhe kjo pjesa e deputetëve që sot e kanë futur në paketë me qëllim komisionin me dy kërkesat të tjera, nuk e ka firmosur komisionin e inceneratorve raportin. Pra jo, po këtu duhet të ndalemi, nuk duhet bëjmë show politik këtu, se qytetarët duhet të qartësohen e para, dhe në ngritjen e komisionit për investitorin strategjik, këta deputet sot që po flasim për ngritjen e komisioneve, tërhoqën një nga një firmat dhe nuk e realizuan dot këtë të komisionit të investitorve strategjik. Dhe Partia Demokratike është partia që funksionon legalisht dhe është atë që njohin ligjet e shtetit shqiptar dhe ndërkombëtarët. Dhe komisioni në lidhje me atë të reformës zgjedhore pa diskutim ka një përfaqësues të Partisë Demokratike legale. Po është e moralshme politikisht që të jetë një përfaqësues që mbështetet vetëm nga 7 deputet, nga 11 deputet. 11 se nuk është se përbën ndonjë diferencë të madhe, dhe të mos jetë një përfaqësues pavarësisht rezervave që unë personalisht mund të kem. Lidhur edhe me propozimin. Po ju e kuptoni të grupin e deputetëve se çfarë përfaqësojnë, sepse juve kur i kërkoni llogari atyre, përfaqësojnë votat e demokratëve që janë zgjedhur në zgjedhjet 25. Ata nuk e kanë të qartë qendrimin politik, sa ato thonë njëherë, njëherë jemi me spak, njëherë si jemi. Njëherë jemi me demokratë.